të mos gaboj askush. Përsa ko që kjo është dëshira juaj, Kosova do të mbetet shtëpia juaj. Me këtë fjali, në qendër të Prishtinës, më 29 qershor të vitit 1999, ish sekretari amerikane e shtetit Madeleine Albright i siguroi qytetarët e Kosovës se vendi i tyre është i lirë. Ata brohorisnin Nona, një epitet që e përdorën përgjatë 23 viteve të fundit për zonjën Albright. Dhe është reflektuar në mbështetjen tonë për gjykatën ndërkombëtare të krimeve të luftës, se drejtësia është mbi paqen. Të akuzuarit për spastrim etnik dhe vrasje duhet të vihen para ligjit, dhe se Slobodan Milošević duhet të jap llogari për krimet e tij. E quajtur shpesh lufta e Albright, ajo u bë zë i fuqishëm ndërkombëtar në rrugtimin e Kosovës si vend demokratik. Për kontributin për çlirimin e Kosovës, më 2019-ën, në përvjetorin e 20 të hyrjes së trupave të NATO-s, në Prishtinë u zbulua busti për nderë të saj. Po në vitin 2019, Kosova e dekoroi ish sekretaren Albright me urdhrin e lirisë. Ajo vazhdimisht ka thënë se ndërhyrja e NATO-s në Kosovë ishte gjëja e duhur në emër të lirisë. Gjatë mandatit të saj si sekretare ka kontribuar për zgjerimin e aleancës së NATO-s, ka punuar në reduktimin e përhapjes së armëve bërthamore dhe ka punuar në të drejtat e njerëzit dhe demokracinë në mbar botën. Në vitin 2012 u nderua me medaljen presidenciale të lirisë, që është çmimi më i lartë civil në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo vdiq në moshën 84 vjeçare nga një sëmundje e rëndë.